Të gjithë ne mundohemi të arrijmë diçka me cilën mund të krenohemi. Të gjithë ne mundohemi të lojmë gjurmë në çdo hap të ri që bëjmë. Mundohemi të shëndrisim edhe mos të vyshkemi. Kështu ishte edhe ajo. Këto qëllime i pat edhe ajo, por u rrëzua. Atëherë kur hapat e saj ishin më të fortë se asnjëherë, ajo rrëshqiti. Ne ja zjatëm dorën, por nuk mjaftoi. Ajo rrëshqiti rënd. Kjo ndodhi 20 vite më parë, ku sot e kësaj dite ata që humbin harrohen. Por ajo nuk u harrua dhe nuk do të harrohet gjërsa jeton ende, edhe pse nuk merr frymë. E kujtojnë si të fortë, të paprekur, të ëmbël edhe pse e njelbët. Kujtimet për të nuk shuhen, por duhen ringjallur që të rikthehet në këmbë ndoshta edhe më e fortë se çishte. Qyteti i Ulqinit pasurinë më të madhe e kishte, pasuri kjo njohur si giganti i Ulqinit, si lokomotiv zhvillimi. Fjala është për atë, mbretreshën, kryporen. Mbretresh po, sepse ishte gjithmonë kryelart. Fytyra të shumta kanë buzëqeshur nga të mira që dhuronte. Vullneti i saj mbizotronte tek të gjithë. Ka shpërndar kënaqësi, pa kërkuar asgjë në shkëmbim, përveç punë dhe dashuri. Si çdo mbretresh, pat shumë miq, por edhe armiq. E këta të dytët fituan. Po thuaj se fituan. Miqtë e saj flasin shumë për të, luftojnë për të, luftojnë që të mos mbizotroj heshtja, por shumë nga ata janë edhe me mec të kohës. Dashamirët e saj kujtojnë fillimet e tyre bashk, hapat e para bashk. Kryporja e Ulqinit shpall një konkurs për kuadër për me punu në repartin e prodhimit krypës në mënyrë klasike. Ajo ka qenë me 1960 vit. Aty kam punu 37 vjet. Pa ja sam dugo vremena vezan, tako reći, za Solanu. Naime, moj otac je radnik stari Solane. Solana je u to vrijeme, taj period 50. 80. godine bila jedna od firmi koja je bila privilegija raditi. Naime, najbolji kadar u Ulcinju, govorim kadrovi svih profila, znači i pravnici, ekonomisti, tehnolozi, inženjeri raznih struka, oni su htjeli poslije završetka studija pošto poto da rade u Solanu. Solana je bila rasadnik znanja. Koja je bila vaša profesija i šta ste vi radili? Moja profesija, završio sam osnovnu školu, ništa. Nikakva profesija nije bila. A u Solani? A u Solani sam naučio sve. Kryporja e Ulqinit ka qenë bazë ekonomike për Ulqin. Ka qenë si përmarrje shumë rentabile. Me 62-shin, kur kem kry shkollin, kanë qenë të punësuar 185 punëtor, vazhdimisht. Aty kam filluar me punu që vitin 1981. Për ka qenë kënaqësi me punu atëherën aty, se hem e re edhe si firma ma njoftun që ka egzistu. Aty kanë punu shumë gjenerata. Çka keni punu, ma konkretisht? Unë kam fillu një herë si daktilografe, atëherë nuk kanë qenë kompjuterat të kështu, thjesht me makina dore. Kam punu si daktilografe shumë vite. Masone kam punu si referente. Si punëtor i thjesht, kam punu prej në paketim të krypës, në lopat, elektricist, tekniki elektros, në për pumpa, në për ujna, dhe më thënë s'kom lanë punë pa ba. Jam pranu të nënën, edhe jena nxjerrë me zërt nga puna në 2013, 420 familje të furnizu me paga të rregullta. Kryporja ka pas rreth 1350 hektar tokë
ka kene ndamun në grupe bazenash. 4 grupe bazenash kanë kenë për avullimin e ujit, detit, kurse një grup bazenash ka kenë ku është ba kristalizimi i krypës. Janë thirë bazenet e krypës, kurse ata bazenet tjerë bazenet e avullimit. Uji është marrë për detit me anë pompave. Ajo ka shpërndar të mira, si pas mundësive të ndryshme që ka dhëru. Edhe pse kohë tjetër, nuk kanë ekzistuar dallime shoqërore e as ato mes gjinive, ku të drejtë të barabartë kanë patur edhe femrat, njëjtë si mashkujt për punë dhe angazhim. E gra ka pas, deri në 50 sa gra, 70 gra kanë qenë. Svi su bili radnici iz sela, iz grada, svi su bili to ucijani većinom. E ka pas edhe ekonomista, edhe inxhinjer, tehnik, mekanik, kemik. E ka pas kuadër tërlifare. Po ne, sa ja ditëm vlerën krejt kësaj? A e mbajtëm në dorë? A e ruajtëm mjaftueshëm? Solanu su cijenili puno. Solanu su toliko cijenili da ko se zaposli na Solanu, bio je majka. I stari su rekli, imaš li sina na Solanu, daj mu djevojku. Koliko je bila Solana dobra. To je bilo Solana ka Solana. Imala je otvorena vrata svugdje u Jugoslaviju. Gdje se, ako si spomenuo Solanu, izvolite što vi treba. Kanë qenë e vlerësume se aty ka pas një rrok, kanë pas rrogët e mira. Rrogët kanë pas një farsej çmimit ma të volitshëm, s'di si më thanë, ma kimet, si i thomë në një fjallës. Kanë qenë, pëse edhe qytetarët e kanë përkrahë terën, edhe gjithmonë kanë qenë, edhe qyteti ka pas hajrë. Unë pa thamë, je qyteti, pa mali zi e ish Jugoslavia. Kam një aqet emocione, se kam fillu shumë e re me punu, mësë edhe kënë pas një kënaqësi të madhe. Ala, sat e kam mendën, ja që si përbajt, ja pse e shlun për dore, ja pse e lanë pa nevoj, që ka qenë shlumën për dore, pa nevoj, për janë dilit edhe ujit. Pa, kur farë halgjesash? I përrodhim më ndej, të theme një fjalë tjetër. Kja krypa naturale që i kemi na, nuk bërëzohet me ta krypnat tjera. Njerëzit nuk di mi vlerësu. Kja ka një fërsej, edhe shien e ka ndryshe. Për natyrës, për ujtë njën, për djelit, pa ka gja ma kënaqësi. E gurit, e kja, si nata me dit, nuk mundë me qenë njësej. Për atë kohën e atjerë, shumë flasë për brezin edhe më të vjetër se unë, e kanë vlerësu shumë. Sa di unë ka punu gjyshjat aty, a i ka mujt me atë rogën e ti me i ble 4-5 dritare, 2 dyrë edhe me jetu me familjen e ti në një kushte normale të asaj kohë. Kurse ka funi, nuk ke mujt me ble as zhamin e dritareve, as shkriporja ka kenë e fort, e mirë, edhe mas muje që kena marrë rogën, është bo një bilans vjetor që na kanë ardhë paret në për post, atjere kanë qujtë të pritës, aq ka kanë e shenjt, aq ka kanë e mirë. Svakome je davala usluge Solana. Svakome je uslugu izlazila u susret, a pogotovo svojim radnicima. Pogotovo svojim radnicima. Mi smo primali plate, bila je i 13. plata, i 14. plata, zaštita na poslu. Ima si sve obezbeđio. Kuhinja, vrhunska kuhinja. Megjithatë, situata momentale dëshmon të kundërtën. Apo ndoshta nuk jemi të zotaj sa duhet flasim, edhe të mbrojmë diçka që na përket dhe është e jona? Si me qenë bukbër,
Si me qenë buka mu kërku, jashtu i shkërku edhe krypa. Si ushqim? Bile, po fiks ushqim edhe buke krype zemër. Ishtë një fjalla popullore. Grad koji proizvodi so, znači, a sva prijateljstva počinju hljebom i solju. Ulcinj je nekako postao, više nije ono što je nekad bio. Sada smo grad trgovaca, grad turizma koji živi samo kada su turisti tu. A tokom čitave godine ne dešava se ništa. A nekada, barem tako ja mislim i čuo sam da kad je Solana bila tu, Ulcinj je bio čitavu godinu živ nekako. Svi su radili, bio je radnički grad. Ta generatet e reja nuk ja din vlerën, sa është shkatërru, kurse generatet e vjetra kanë reagu, por badjeva zor, vështirë, që kanë mujtë kur gja me ndiku. Zamjeram im jer su se predali, jel tako? Pa samim tim predali su i Solanu, bez velikog otpora. Solane, što ti rekao? Ja ne znam da ti objasnim to, kako ti vidim je. Ja sam bio sa gospojicom, ovom likom, prije mjesec i pol dana na Solanu, da je ne prepoznajem. Solana je imala 2 zgrade stanbene. Bila je uprava, bila je centrala, bilo je sve to. Na Solanu živjeli smo ko je živio na Solanu kao jedna porodica. A ja sam bio non stop na Solanu, angažovan kao vozač. Znalo se, ne mogu ti reći ovo sadašnje vrijeme, neću ni da komentarišem. Na kanë ardhë 74 libreza me post, që se kena nënshku, s'është nënshku me kërku. Dhe kështu atë ditë e sot, çdo koleg i jemi, kur tham koleg flas edhe për ata jashtë zenatës time, janë sot në shtëpi, dikush është gjet, dikush është pa punë dhe dikush ndoshta jo që s'ka rrymë me pagu, po ndoshta s'ka as bukë, më vjen shumë keq, më thanë, po ndoshta janë pak të inshallah, po ashtu është situata. Ashtë pa mujtën me leju në për bazenet e krypës, ku ka shprodhu krypa, me dalë bari, me dalë. Da bi se shvatila čitava problematika, to je naša podijeljenost. Podijeljenost u društvu koje se danas dosta priča, tako je i Ulcinj podijeljen. Naime, da biste razumjeli zašto nije mogao čitav grad da ustane, zašto ta opština nije mogla čitava da se digne pa da kaže gospodo, dajte da riješite pitanje Solane. Zato što, prije svega, strukture koje su vlasnici Solane su na vlasti. Znači, to su strukture koje su i u Podgorici i Ulcinj na vlasti. Oni neće da Solana radi. I to smo mi shvatili. Oni hoće ovdje da rade marinu, oni hoće ovdje da podignu taj most, da ga naprave na otvaranje, da oni hoće nešto drugo od Solane. Unë nuk kuptoja se si e kanë marrë kryporën, nëse kjo bën me thonë, sepse me tarë ty dikush në borë, ti dele dhe thu, ej, ma ke lanë makinën pa keq tu para porket. Kurse këtë këtu komunës tonë s'ka dalë kërkush me thonë që as ma ke lanë keq, as pse ke hinë krypore, krypore është e shtetit, po është e komunës të para, jena banorë të sajt, edhe është një mallësi e madhe, si që dini, 14.5 ose 15 milion janë shumë të mëdhaja, është një qytet të mu zhvillu, ta mendojnë me bë beton, po derisa tjetë këtë gjenerat, unë mendoj që ajo keq e mirë dikur do të punojnë, me mundin e dikuj, me fatin që njerëzit kanë gjetë miq edhe jashtë, ma shumë janë të interesuar ata që jetojnë jashtë komunës tonë edhe jashtë shtetit tonë për krypore me punu. Po qoftë si krypore, po qoftë si turizëm, po qoftë si aktivitet tjetër, kryesore, unë kam marrë pjesë në premledhje ndërkombëtare, unë habitem kur dal pjaty. Do me thonë, ma të interesuar janë disa ambasadat të huja, disa njerëz të huj, se sa ne vetë që na rrit, që dikush ka shkollu fëmijë, që dikush ka martu varzat, që dikush ka bërë shtëpinë, e kështu me radhë. Unë habitem. Katastrofë. Mislim da će se i osobe poput moje majke probuditi, jel tako, i ustati, aktivirati u odbranu Ulcinjske Solane. Mbase dhe mos ndoshta jemi lodh, apo jo? E si të lodhemi nga diçka që ende sot është prezente dhe merr frymë mes nesh?
Çdo person që na ka diken familje që ka punu në Kryepore. Ko meni uvijek bila fascinantna ta jedna druga strana i priča vezana za Solanu, a to je da je Solana predstavljala svojevrsnu malu društvenu zajednicu. Zašto? Ističe se taj aspekt Solane kao velikog privrednog društva. Ističe se taj aspekt Solane kao prirodnog rezervata, važnog za cijelu Evropu. Postoji cijela jedna grupa ljudi koja se upravo rodila na Solani, provela životni vijek na Solani. U toj grupi ljudi je i moja majka, koja je 1964. godine rođena na Solani. Ona je rođena u radničkoj porodici, čiji su oba roditelja bili radnici upravo te Solane. Moja baka i deda su izuzetno vezani i svoj cijeli život su, čini mi se, podredili upravo Solani, Ulcinskoj Solani. Baka je do kraja života isticala svoj period života na Solani i rada kao najsretniji period u svome životu. Po fakti që më lidh me Kryeporen është se dy pararësit e mi, baba edhe gjyshi, kanë punu në Kryeporen. Familja ime për shembull e ka një tardhën ala prej Sollanet, sepse gjyshi në vakt është penzion në Kryepore dhe ala ai penzion vlen edhe merret ai penzion ala tash, edhe pse gjyshi nuk është më. Vezuju me priče o Ulcinju generalno, ne samo o Solani, jer često čujem priče i od roditelja prvenstveno, a i od starijih ljudi, od komšija, od babe, od dede ranije. Uvijek su imali te neke fine priče o Ulcinju. U tim pričama, pošto smo pomenuli Solanu, pominjala se i So, koje danas, nažalost, više nema. Čuli smo priče da se birala između Ulcinske i Tuzlanske soli, a danas ova naša postoji samo u pričama. Solanu pamtim iz 1987. godine i tada smo kao maturanti tražili novac da idemo na matursko putovanje. I kada smo mi momci iz odjeljenja došli i tamo bili, tada sam vidio što je Solana. To je sve znači, odisalo radnom energijom, sve je bilo na svom mjestu. Jedan ogroman kolektiv sa tada preko 400 zapošljenih, radna atmosfera, sve je odisalo željom da se pridonese, da se stvara nešto novo. I u tom mladalačkom zanosu i mi smo dali svoj skroman doprinos. Na Kenani që kanë kalu një jetë shumë të mirë, ka pas kushte pune. Na ka metë, si me thanë, zemër, pse s'kena punu, si generata eme s'kena arrit me punu, na ka metë si në zemër, si me thanë, ishtë pjesë e jonë. Mbase ndoshta këtu edhe duhet prekim. Tek ata cilët edhe pse pak e njohin personalisht, në mënyrë indirekte janë të lidhur ngushtë. Po sa din ata? Unë e di shumë pak, me thanë që e për këtë Kryepore, se fatkeqësisht nuk ka pas edhe kush me na njoftu që e për këtë Kryepore, se ne kena pas edhe shkollat që i kena mësu në qenë shkollën filluar dhe shkollën të mesme, që kur njetë nuk në kemë përmenës Kryeporen, e jo se li mi ba një vizit shumë të shkurt në Kryepore, që na ka taku mi dit na për Kryeporen, dhe me thanë që një ulqin, bëla dhe një Malizi ka jetu prej tardhën na Kryepores. Čujem o Solani dosta i znam dosta o Solani. Mislim, trudio sam se da ja sam saznam i učestvujem u svakoj akciji koja se dešava na Solani, pa čak i na neki način ja pomažem da se ona promoviše, jer znam koliko je važna i za nas, i za ptice, i za ljude koji su nekad radili tamo, a možda i za ljude koji će nekad možda i raditi opet. Kisha dashur alo me qenë informuar për Kryepore se kohën atë çka më mendon ishte veç protestat, shkatërimi edhe kjo koha fundi, domethënë veç mënyrën negative. Rinia e Ulqinit është shumë pak e informuar për Kryeporen dhe funksionin e saj që ka pasur për Ulqin.
Pa vidite, kompletna moja generacija svjesna je važnosti Solane. Ja mislim da je tako. Pa žao mi je iskreno što se omladina više ne uključi. Pokušavam ja na različite načine da što više uključim u tu priču. Da nije ljudi koji se bore za Solanu, za ljude i za ptice koje su na Solani, mislim da bi ta priča nekako nestala, umrla bi. Jer se taj proces odvijao godinama i decenijama i tako sve u krug. Solana je proizvodila svake godine, ulivala se u more, ulazila u nju, proizvodila se sos, svi su bili zadovoljni, svi su bili srećni, svi su imali, ne znam, zaštitu. Kako sam čuo iz priča, nisu morali čak ni kući da jedu koliko su jeli na Solani, koliko im je bilo obezbeđeno sve na tom poslu koji su radili. Kisha pas shumë qef mu këthy funksioni i krypore, sepse ka shumë vende pune të reja, edhe ashtu mendoj se edhe komplet rinia, shoqënia jeme edhe komplet rinia e Ulqinit e mendojnë si jonë, sepse ka qenë shumë prej asaj kena pas veçanë pozitive, edhe mendoj që kishim pas shumë një jetesë shumë më të mirë edhe shumë vende pune. Nuk na kishin detyruar me ikë për jashtë ose domethënë kishim pas punë. Koji je značaj? To je apsurdno govoriti uopšte o tome. Solane za Ulcinj je ogroman i pokretanje ponovno Ulcinjske Solane bi bilo veoma značajno i po broju radnih mjesta i u svakom pogledu za naš grad. Samo mi nije jasno kako tim ljudima koji su pokušali da je unište, u stvari na neki način su je uništili, kako im nije jasno šta oni rade. I te ptice koje dolaze i one su na neki način svjesne da pokušavamo da ih uništimo, ali opet oni vide neku nadu i dolaze opet svake godine jer imamo, mogu da kažem, najbogatiji aerodrom u Evropi za ptice, pošto svake godine znamo da ptice iz čitavog svijeta dolaze na neki odmor u toku svog putovanja i da se nahrane na našoj Solani u Ulcinju. Janë të interesuar për kryepore, se është një gjë që nuk guxon mu lanë masdore. E njohim mirë. Jo, se si kur ta njihnim do të vepronim ndryshe. Ajo bredh rrugëve bashkë me ne, kërkon përkrahje. E ne? Mi smo društvo koje se, ajde ja to definišem ovako, ako sjednete u kafani, ili tako, na kafu, vi ćete se složiti apsolutno oko svega ovoga. Svi ćemo mi kritikovati i svi su svjesni značaja Ulcinjske Solane za našu lokalnu zajednicu, ali sva kritika se tu završava. Izgorela je baraka. Bilo je zimski period, pokvarila se termoakumulaciona peć, izgori baraka kompletno. Ja sam radio u prodavnici i mene pošalju u banku za novac. Znate kako su komentarisali oni službenici banke? Izgorestali, lopovi. Odmah su to, pošto smo mi onako bili na lošem glasu, odmah su to povezali sa nekakvim nečasnim radnjama u ovoj firmi. Žaludo je bilo moje objašnjenje da je izgorela zato što se pokvarila ova termoakumulaciona peć koja je bila stara i tako dalje. To su barake od drveta, isto stare, napravljene 79. za vrijeme zemljotresa. Znači, izgorela, odmah se to povezivalo sa nečasnim radnjama naših menadžera. Znači, kompletan Ulcinj je znao, nije moralo ništa da se priča, od 92. 3. na ovamo, oni su znali za naše, ne bih nazvao probleme. Kasnije, evo još jedan detalj da ispričam, oni su često Ulcinjani pitali, pošto sam ja i rođen tu, zar još radiš u Solani? Znači, bili smo zadnjih 20 godina na vrlo lošem glasu. Kujtimet për të nuk shuhen kur. Gjersa një jetë e tërë është kushtuar vetëm asaj. Përpara nuk ka pas kështu thashe theme aty. Nuk ka pas një farse. Kur kemi ba fjalë me shku dikon, tanë shkojshim dikon. Janë organizu pritja e 1 majit festës mëntore. Ate i ka organizu kryporja dhe shumë si përmarrje tjera, Matakona,
Kështu që na kem qenë shumë të lumtur, për gjithë vit kem shku diku. O të pylli pishave, o në nullishte, janë pjekinja, pa pas pije, tane, muzike, njënën e tjetër, ata janë kohëna shumë arta që kanë kenë. Kënaqësi e kena pas kur kena shku dikush me shoqni, kur kena shku me uru, kur ish martu dikush, kur ish ka lindë një fëmijë, kemi shku ke shoqnia, ama kemi shku gjithë, shtu kemi pas një harmoni, disësi, nuk di, kam emocione që ka njëherë në fillojnë edhe letë me më shku me dhju kalëzu drejt. Se kam fillu shumë e re me punu, si fëmijë 18 vjeqe. 33 vjetë plota i kam punu. Kako ćete rekli, ođero sam se uselio 61. godine. 61. Ova je zgrada rađena samo za radnike Solane. Ođe sve bili su solanaši. Toliko je bilo Solana za Solanu da ja sam vozio radnike u kamion. Ja sad ću opet to odat. Kamionom smo vozili ja i još moji neki kolege na Solanu. Svako jutro smo bili atento da vozimo radnike. Pa su vidjeli ti rukovodioci da i kiša i snijeg i sve po vjetru. Pa su prvi autobus nabavili 56. godine. Ja imam sliku tu naka. Sliku imam što sam ja slika i sa mojim radnicima Solana vesele se što su dobili autobus. Po si s'kam, unë tonë jetën, po të thush jetën më të mirë, kur kam ditë për veti, unë e kam kalu në Krypore. Dhe më thanë, ka shoqni të mirë, ka miqësi të mirë që e maja la sot, ka respekt të madhë, kështu që aty ka kujtime edhe të mira, edhe të kia, edhe kohëna të mira, edhe kohëna të kia. Kohëna të kia janë këtë pjesën që thuti, jena pa dalala të kohëna të kia. Kja ishtë kohëna mirë, rogat në vakt. Moja majka će se uvijek sećati, naravno, svog odrastanja. Kao što se drugi ljudi sećaju, tako, da pitate za porodicu, Solana je, ponavljam, porodica i majci će uvijek ostati u najljepšem sjećanju njeno odrastanje na Solani. I dan danas ona često prelistava fotografije koje su iz tog perioda, prepričavaju se događaji iz odrastanja i uvijek su to priče koje se pričaju uz osmih, jel tako? To su sretne priče. Përpara nuk ka pas dallime. Ne kem qenë shumë shoqni, shumë e mirë, jem dash, jem nërru, jem nderu, kem punu me vullnet si thash ma përpara. Kanë qenë kohët totalisht për çdo gjë më e mirë në atë kohë. Dhe më thanë, ka qenë fjala, ka qenë puna, është respektu orari. Majka me povela na Solanu, bila je berba soli u toku i prvo moje sjećanje je, naravno, ta rampa na Solani, ta kapija. Sjećam se obilaska pakirnice, jel tako? Sjećam se, naravno, ono što mi je ostalo urezano u sjećanju, to su te dresine ili mali vozovi. Bilo je još djece tada i to je ostalo je baš urezano u sjećanje. Sve je za radnike Solana davala. Sve. No, što ćeš? E a do e besonin që një ditë ajo është në këtë gjendje, e situatë? Kur se kishe besu? Ma par kishe besu që kam me dek. Ate po, se ka ma ardhë Kryporja mu banë këtë gjendje, kur se kishe besu? Asnjë. Jo unë, pa kërkush. Nisam vjerovao. Zašto? Zato što kao ekonomista razmišljam sljedeće. Ako imate sunce, ako imate vodu, ako imate vjetar, ko može taj da kaže, znate što, Solana je nerentabilna predvijedna? Ne može ono. Koliko plaćate sunce, pitao sam. Koliko plaćate vjetar što duva? Koliko plaćate morsku vodu? Aha, plaćamo, veli, koncesija. Znate koliko je bila koncesija? 8.000 njemačkih maraka godišnje. Ja sam pisao vreman da se Ministarstvu ekonomije ili financije plati 8.000 njemačkih maraka. Odnosno, kasnije je bilo 8.000 eura. Zamislite kad vi kompletne troškove plaćate koncesiju 8.000 eura. I šta platite? Platite ambalažu i čekate tamo da ispari ona voda i vi pokupite sovu. I kažete nerentabilno.
Kur se kishe besu edhe Bela kishe kap në fytët njeri kur kishte thanë ashtu. Se s'ka mujt me të besu e ja punë madhë, pe asaj gjas madhe. A di kur e ke një grumull të matë ndore tikën për një herë, qenja ashtu i ka rada asaj. Naši menadžeri, da im date Fort Knox, oni bi ga očistili. Pa znate ko je Fort Knox? To su američke zlatne rezerve. I ja sam se šalio, pa sam rekao kako vam je bilo za ove sve vrijeme. Stephen King, veliki mag horora, ne bi mogao da zamisli šta smo mi doživjeli za 25 godina. Šta smo sve doživjeli. I najvažnije ono što smo doživjeli, postali smo socijalni slučajevi. Kur nuk më kishte shku në mend se e kam pas rrogën 1800 marka në kohën e primerit Ante Marković, aq shpejt na ka shkel në kja kohë keqe, saqë për 3-4 vite kur e kam marrë rrogën të zyra ku janë dhanë, kur kam shku dhere me i ba dinar, dhe më thonë, unë i kam tret krejt rrogën rrugës edhe s'kam mujt me pagu kur gja. Dhe më thonë, jo unë, po tanë ata që kanë punu, jo mi pa thonë aty në 2 vjetre, po ne që na ka shkel 8 nana, 90, 91, shkishin në zanë besë, duhet me kenë arkitekti mirë me e ba kryporën se si e kanë ba. Duhet me kenë i shkollum me prunë në këtë gjendën që ka ardhë. Unë nuk mendoj se një analfabet e ka prunë këtë punë. Dhe më thonë, kjo është ati që e një atjerë, edhe unë që jam gjallë me njohë sot, unë mendoj që duhet plan me ba atë punë, se pos pat plan nuk din me shkatru, nuk ka si. Nuk ka dorë një ruftë, se atë dorë një ruftë e ka nreq. Nuk është prej Allahut, nuk është prej Zotit. Atë dorë një ruftë e ka nreq, dorë një ruftë e ka prish. Ne bi vjerovao. Ne bi vjerovao. Da će se to desiti. Ovo što se desilo. Ne bi vjerovao. Kad nisu ti okupatori to uništili, gdje će naš narod to da uništi? Naši ne bi vjerovao. Uništili su za svoj interes. Sramota. Ata luten dhe besojnë. Besojnë se mbretëresha sërish do zëj vendin e saj dhe do vazhdoj funksionin që ka patur dikur. Aty të këthym unë ma nuk ka. Sa shifet se të përbajnë luft balë. Mi këthy. Zëqt, pa dhe zëqt. Zëqt kanë punën e jetën e vetë atje, edhe ata vinë që trisin shkojnë e vinë. Par fabrika si fabrikë, të mbledhu një krypës, punëtoria, ata mu këthy mrapa. Par aty lypet investimi math. Kryporja duhet me punu. Nëse jena na si qytet i lidhun. Mos shikojmë na shtetin, u mur vesh se kush e ka vëdorën te. Na nëse jena si qytet 10.000, 20.000, 15.000 me kanë të gatshëm vetëm me përkra me një ditë. Dhe më thonë, pit vitit 2013 s'kena dalë as një ditë në rrugë të madhe, me thonë që Kryporja sot nuk ekziston. Optimista sam, ali opet kažem ali, politička pitanja ovdje diktiraju sve ostalo. Mi smo i zadnjih 25 godina radili sa prvo neznalicama što se tiče za opšte dobro, ali su bili vrhunski stručnjaci, doktori, kada je trebalo za svoj lični interes. Znači, na pitanje da li može Solana finansijski, može, samo nađite poštene menadžere. Sve ostalo je stvar rutine. Imate ovdje ljude koji su radili, koji bi radili vrlo rado, baš zbog te svoje emotivne veze, zato što su školovali, rasli u Solanu i njima nije problem da dođu sutra preko sutra, samo je adekvatno platite. Qytetarët shpresojnë, sidomos tash, që janë pru devëndime, Kryporja me mujt me punu, me prodhu kryp. E kanë një farë shprese, por me gjithë atë janë shumë të rezervumën, se nuk kanë shumë besim qytetarët, se premtohen shumë gjana, edhe shumë gjana janë premtu, por pa shpresë, ala nuk janë realizu atë premtime. Nëse çështja pronës rregullohet dhe dihet e ku është, investitorët gjehen. Edhe kam shpresë normal, mos kisha shpresë do të luftoja. Krypa jo që duhet me livdu, po ka qenë krypa më kvalitet, nuk flasim për kvantitet asnjëherë,
krypa ma kvalitet që s'ka burnane që mundet me i dalë para. Mene bi bilo veliko zadovoljstvo kad bi se ona i opet obnovila kao što je bila. Veliko, pa poslije, kako god hoće, sa mnom. No, Dano, Solana je to. Solana. Šta ćeš? Veća sila. Tada su je gradili stručnjaci, a danas je stručnjaci razgrađuju. No, šta ćeš? Por unë e di që thellë në mbrëmsinë e secilit nga ne ka shpresë, ka vullnet, ka interesim dhe mbi gjitha ka jetë. Çdo gjë, çdo gjell, çdo haje, çdo përgatitje ja fillon, domethënë është edhe pjesa e krypës që duhet ta përdorim, është pjesë e jetës tonë, edhe se kemi nevojën, domethënë me ble diçka kur e kemi tonën. Unë i lëz gjeneratat e reja. Ta kenë dhe dijet mirë që nëse i hapet kryporja, jo ndoshta në mas, ka një shans me punu mbi 150 familje. Kjo kishte me qenë mesazhi jem, edhe nuk du me besu kur që kryporja nuk ka me punu. Të gjeneratat e reja pak e shumë edhe nuk din. Nuk din. Ke ti që nuk e din ko ka rrugën kryporja. Jedino preduzeće što je bilo to učin poslije rata, to je Solana bila. To je taj gigant i za vrijeme kraljevine Jugoslavije, to je Solana bila. Ona je bila majka za Ulčijane. Ovdje su bili Italijani, pa su je njegovali. Bili su Njemci, pa su je njegovali, Solanu. A da ne pričamo za ovi socijalizam, Titovo vrijeme, što su uradili. Sad što su ovi uradili, ne znam, posle 82. godine što su radili, ne znam. Kryporja është 7 vjet është ndërtu, pa mundet edhe tesh mu investu edhe mu realizu ai programi i prodhimit krypës. Kryporja Ulqinit ka qenë një ndër kryporet më të mëdha në bregun e detit Adriatik. Mu më shku sot në krypore, rastësisht mundet që merr vaj me qa, kur e shoh çfarë gjendje është kryporja. Për atë krypore, e cila ka qenë gigant, e cila ka qenë qa është kombinati aluminit për Podgoricë, atë ka qenë kryporja për Ulqin. Atë duhet me ditë të gjithë generatat e reja. Ba me folë edhe rinia ka të vetën, qohën tanë rinia të tanë bashkë, me kriju diçka një krijes të re, me pa diçka si ish punu, me interesu. E ata me formu diçka, kishte me qenë besa një gja madhe. Për ta se ata kishin me jetë, pa kishin me marrë generatë tjera mrapa. Solana ima jednu dobru stvar. Ne treba ništa da izmišljate toplu vodu. Neko je već prije vas sve to uradio. Vi samo se pridržavajte onoga što je napisano, što je urađeno, dogovoreno. I tako da je lako. I zato sam ja malo ljut što nisu ove generacije pripremali Solanu za one koji dolaze, kao što su generacije do 80. godine pripremali za nas. Solanu čuvali i pazili. I mi smo samo trebali da nastavimo ono što su oni radili. Ove generacije izgubili su taj kredibilitet. Znači sad treba da dođe nova generacija. Prvo moramo svi javno progovoriti, jel tako? I svi javno osuditi takve pojave kao što je sistematsko uništavanje Solane. Ne za kafanskim stolom u privatnom društvu, već javno, zašto da ne, i na društvenim mrežama. Gjeneratave të vjetra, po thëmë këta që e kanë përjetu edhe ndoshta nuk kanë motiv ose për me këthy, për mendimin tëm ato e din ma mirë edhe ja din vlerën ma shumë ndoshta se unë që se kam përjetu edhe thëmë që mos dorëzohen kur sepse si dihet ndoshta shpresa vdes e fundit dhe në këtë çast edhe lëvdesin e fundit. Me menu për mi aktivizu, edhe nësi qytetar lypën e menap kontributin ton, sada pak shimunena a ishe vleshme se jena një qytet shumë me vlerë të madhe edhe mundemi të jem edhe ma të mdhej edhe vlerën ton të ashton me një kryepore që e kena pas. Edhe duhet ta kemi prep se
kryepore i takon t'i qyteti edhe këtij populli. Ja bih poručio mladima da se malo više bave svojim gradom, da vide zašto je Solana bitna, da malo pročitaju, da nekoga pitaju, da se malo više interesuju. Priča se u stvari da ljudi odustaju da se bore za nju, ali ja mislim da to nije tako, već je to strategija ovih koji pokušavaju da je unište. Mislim da im to neće uspjeti. Zato i najgore od toga, oni bi posle, kad budu izgradili sve te zgrade i to, oni bi postavili tu, da kažem, neku tablu na kojoj bi pisalo ovdje je nekad bila Solana. Ako to dozvolimo, onda slobodno možemo i na početak Ulcinja na ulazu da postavimo tablu neku koja će pisati ovdje je nekad bio Ulcinj. Nëpërmjet këtij rrugtimi, pash dhe mësova se nuk dim shumë për atë. Atë e mban gjallë kujtimet, por ato janë në imagjinat. E ajo nuk është imagjinat. Ajo jeton. Po ne a e shohim apo nuk duam ta shohim. Jeton apo nuk jeton. E ardhmja do ta dëshmoj.